Kanë mësafirë të rëndësishëm, andaj po ua prezentojnë vendin. Në stacionin Hekurudhor në Miradi, dy përfaqësues evropian po njoftohen nga Ministri i Infrastrukturës Libor Naliu për punët në linjen që e lidh Hanin e Elezit me Fush-Kosovën. Kjo është në fazën e përfundimit, teksa pritet të përcillet me linjen që vazhdon për në Mitrovicë. Si pas Aliut, këto investime bëjnë Kosovën vend me pesh në rajon. Për mesaj linje një dalim në Shkup dhe rrëdhëmisht edhe në portin e Selaniku. Në veri do të mund shkojmë edhe drejt Evropës. Si pas përfaqësuesve nga Sekretariati Komunitetit të Transportit, hekurudhat në Balkanin përëndimor kanë shënuar regres në 40 vjetët e fundit, prandaj modernizimi është mësej nevojshëm. Duhet të modernizojmë linjat ekzistuese, duhet të ndërtojmë hekurudhat të reja dhe të lidhim këto linja me njësi multimodale me rrugë dhe porte. Nga BE thanë se rezultatet e ndihmave që po japin Kosovës në sektor vrejen pas një kohe. Ju do t'i vëreni përfitime dhe impaktin e këtyre punve për disa vite, por ju duhet t'a deni tani se po bëjmë gjëra të rëndësishme për ekonominë e Kosovës. Në këtë ngjarje u tha se ministria po përpiqet të mos lejojë që punimet në këto projekte të pengohen nga shtrëngtimi i produkteve ndërtimore.